Mirëmbrëma të nderuar teleshikues nga edicioni orës 19, pas pak në lajme do të ndiqni. Presidenti Erdogan, vizitë zyrtare në Tiranë, takohet me homologun Begajin dhe kryeministrin Rama, kërkon me luftë më efikase kundër grupit Feto dhe vlerëson rolin e Shqipërisë për paqe dhe stabilitet. Ambasadori Gonzato kërkon funksionim normal të parlamentit, i sugjeron opozitës mënyra efikase për të denoncuar problemet në demokraci dhe jo djegje të karrigeve. Situatë rëndë nga uragani Milton në Florida, autoritet raportojnë për viktima ndërsa alerti është aktiv pasi rreziku ende nuk ka kaluar. Kombëtarja mbylli përgatitjet në Tiranë dhe u thoi drejt Pragës ku nesër do të luajë me çekim për ligën e kombeve. Ndeshja do të nisë orën 20:45 dhe do të transmetohet në televizionin Klan. Çmimi Nobel për letërsi fitohet nga shkrimtarja koreane jugore Han Kang, ajo është vlerësuar për shfaqjen e bërësisë njerëzore dhe depërtimin në traumat historike në botimet e saj. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura gjatë ditës sot me kryeqytetin shqiptar. E vizitoi sot presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan, ai i shpritur nga presidenti Begaj dhe kryeministri Rama në deklaratën e përbashkët me kreun e qeverisë, u theksua se është rënë dakord të thellohet partneriteti strategjik mes dy vendeve. Dy liderët patën qëndrime të ndryshme për Gazën. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka realizuar vizitën e radhës në Shqipëri. Kjo vizitë disa orëshe pason atë të 17 janarit të vitit 2022. Në aeroportin e Rinasit, kreu i shtetit turk, bashortja e Mine dhe delegacionin që i shoqëronte u pritën nga zëvendës kryeministra dhe ministre e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani, ai i brendshëm Ervin Hoxha dhe ministri ekonomisë dhe kulturës Blendi Gonxha. Në masa të forta sigurie, presidenti Erdogan dhe delegacioni shoqërues ju drejtuan presidencës, ku homologu shqiptar Bajram Begaj kishte rezervuar një pritje solemne me ekzekutimin e himneve kombëtare të dyja vendeve. Pas takimit me presidentin Begaj, ishte kryeministri Edi Rama që në hyrje të selisë së qeverisë ishte dalë për të pritur presidentin turk. Kryeministri Edi Rama dhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, pas takimit që zhvilluan mes tyre, drejtuan mbledhjen e Këshillit të Bashkëpunimit të nivelit të lartë, ku u nënshkruan edhe tre marrëveshje, ajo në fushën e sigurimeve në bujqësi. Marrëveshja për hapjen e degës së njësisë akademike dhe programeve të studimit nga Universiteti Teknik i Istanbulit në Shqipëri, si dhe memorandumi i mirëkuptimit mes Agjencisë Shqiptare për Media dhe Informim dhe Drejtorisë së Komunikimit të Presidencës Turke. Pas takimit të dytë të Këshillit të Bashkëpunimit të nivelit të lartë, presidenti Erdogan dhe kryeministri Rama u zotuan përpara mediave për të thelluar bashkëpunimin mes të dyja vendeve. Eyvallah. Konfirmuam vendosmërinë për ta forcuar më tej karakterin strategjik të këti bashkëpunimi, por edhe mundëm të vlerësojmë zbatimin konkret të marrëveshjeve të bëra, si edhe potencialin e rrezikshëm të kësaj marrëdhënie. Turqia i ka dhuruar vendit ton një numër të konsiderueshëm dronesh kamikaz. Është një dhuratë që nuk duhet të shqetësoj askënd se kë do godasi Shqipëria, por besoj që është një dhurat që përmban brënda një mesaj shumë të qartë të Republikës Turqisë në raport me këtë mardhënje që Shqipëria është e pagoditshme. Erdogan kërkoj që të jetë më efikase lufta kundër antarve të organizatës Feto. Me mikun tim të dashur, kryeministrin Edi Rama, diskutuan për luftën e përbashkët kundër organizatave terroriste dhe veçanërisht asaj Feto. Shpresojmë që ta vazhdojmë luftën tonë kundër organizatave terroriste në mënyrë efikase, bazuar në vendimet që morëm sot. Liderët ndanë mendimet e tyre edhe për luftën në Gaza.
Unë dava pikë pamjet në lidhje me agresionin e qeverisë Netanyahu, të cilat shkojnë për te fushve primit rajonal dhe tashmë janë bërë një kërcënim për rendin global. Genocidi që po vijon prej një viti në Gaza është turpi përbashkët i njerëzimit. Ne jemi absolutisht dhe kemi votuar në mënyrë të përsëritur në Këshillin e Sigurimit për një armpushim që patjetër duhet të nënkuptojë dhe lirimin e mjeshtrëve të gjitha pengjeve, por për ne Hamasi dhe çdo burim tjetër i terrorit nuk ka vend në të ardhmen paqësore që duhet vendoset mbi dy shtete sovrane, Izraeli dhe Palestina. Rama e falenderoi presidentin turk edhe për kontributin që dha për ndërtimin e xhamisë së namazgjas. Të gjitha ikin, por shtëpitë e besimit mbeten edhe kur emrat tan përveç tuajt harrohen. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan së bashku me kryeministrin Rama kanë inauguruar edhe xhamin e re të namazgjas. Në fjalën e tij Erdogan theksoi se kjo foltore do të shërbejë si urlidhse mes dy popujve, duke i cilësuar disa herë shqiptarët si vëllezër. Katılım göstermişlerdir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Metik diyor ve kordelayı kesiyoruz. Pas gati një dekadë nga nisja e punimeve, më në fund mira besimtar musliman do të kenë objektin e shumë pritur të xhamisë namazgjas. Me sidra besimtarve musliman dhe përfaqësuesve të myftinisë së Tiranës, kryeministri Edi Rama dhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan përruan këtë objekt të rëndësishëm kulti. Për të konsideruar të hapur xhamin për besimtarët, kryetari i kryesisë së komunitetit musliman të Turqisë bëri edhe një lutje. Arnavut muslimanları için, bütün İslam alemi için, hayırlı ile ya Rabbi. Kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij tha se hapja e xhamisë ishte e domosdoshme si pjesë e harmonisë fetare në vendin tonë. Nuk e haroj dot se sa vullnet i mirë u desh për ta pastruar truallin e namazgjas, të bë kthyer në një shesh pazari, të imponuar mbi hapësirën e lutjeve, shpresës dhe nevojës besimtarve musliman për ta pasur atë dhe ata tempullin e tyre qëndror në kryeqytetin e Shqipërisë, njësoj si bashkombasit e vëllezrit e tyre të besimit katolik, ortodoks apo bektashi. Madje për të shuar edhe polemikat se xhamia e madhe namazgjas mund të drejtohej nga një imam turk, Rama tha se ajo do të drejtohet nga myftiu i Tiranës, Gazmend Bilal Teqa. Qoftë mbarë edhe këmba e kryemyftiut të Tiranës Bilal Teqa, i cili prej sot do të jetë krye kujdestari i këtij tempulli, Zoti e bekoft Shqipërinë e na ndihmoft në rrugën tonë pa kthim dhe as ndalim drejt majës ku duam. Dhe të angjisim pa tjetër flamurin e Skënderbeu dhe Ismail Qemalit në një Shqipëri të denjë dhe të mirë për gjithë shqiptarët pa dallim feje, krajine e ide. Simbol të vllazërisë dhe solidaritetit mes dy popujve i quajti këtë objekt kulti presidenti turk, duke thënë se do të shërbej mira besimtarve. Xhamiler, kardeshlik, jardumlashma. Xhamin e madhe të namazgjas e kemi projektuar si një strukturë e cila në brendësinë e saj transmeton traditat, të ardhmen, edhe lashtësinë e historisë tonë dhe deri tek teknologjia e kohës së sotme, siç e shikoni ndërthurët edhe arkitektura osmane, islame. Në 10.000 metra katror ndërtim, ndërthuren kulturat e dy vendeve tona dhe do të shërbejnë 10.000 besimtarve. Xhamia e namazgjas do të jetë simboli miqësisë, vëllazërisë dhe solidaritetit mes nesh. Xhamia e namazgjas, veç se një objekt kulti për besimtarët musliman, është edhe një qendër multifunksionale, e cila do të ketë ambiente për mësimin e fesë islame dhe leximin e Kuranit, sallë konferencash, por edhe muzeun e harmonisë fetare. Me rastin e vizitës, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, kryetaria e kuvendit Elisas Propali, anulloi seancën parlamentare të planifikuar për sot në orën 10. Por grupi parlamentar i Partisë Demokratike e cilësoi antikushtetues këtë vendim të kryetares Propali, me ironi në reagim thuhet se kuvendi nuk është si qelia e pëllumb gjokës që e hap dhe mbyll sa herë dëshiron. Në përgjigje të këtij reagimi, kryetaria e kuvendit Propali shprehu keqardhje
për komunikatën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike që vjen si pasaj në vazhdën e sulmeve jo njerëzore përveç se antidemokratike me këmbë karrigesh mbi të gjatë kryerjes së detyrës. Kryetarja e kuvendit e fton grupin parlamentar demokrat të reflektojnë mbi degradimin etik që po karakterizon veprimtarinë e tij. Seanca e radhës së parlamentit do të mbahet më 17 tetor me të njëjtin rend dite. Teksa opozita vion mos bindjen civile në kuvend, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiran ka ftuar palët që t'i rikthehen normalitetit. Gonzato i sugjeron opozitës që të gjejë rrugë efikase për të denoncuar problemet me parimet demokratike, për të dhuna në parlament dhe djegja e karrigeve nuk është mënyra e duhur. Për ambasadorin e Bashkimit Evropian në vendin ton Silvio Gonzato, dhuna në kuvend nuk është një rrugë efikase për të denoncuar problemet që ka në Shqipëri. Ai u kujtoi mazhorancës dhe opozitës që në këtë moment është e rëndësishme rruga evropiane e vendit me hapjen e kapitujve të antarësimit. Opozita ka shumë mënyra për të denoncuar problemet me demokracinë. Djegja e karrigeve në parlament nuk është mënyra e duhur. Parlamenti duhet të jetë funksional dhe të dyja palët kanë rolin e tyre, pasi në këtë kohë pritet hapja e kapitujve të parë të antarësimit. Ambasadori BE-s inspektoi në Elbasan një nga punishtet e ngritura në pronat e sekuestruara nga grupet kriminale, ndërsa foli edhe për luftën kundër korrupsionit. Lufta kundër krimit dhe korrupsionit nuk bëhet vetëm me procese gjyqësore, por duhet punuar që të jenë në shërbim të komunitetit. Një nga këto raste është edhe ndërtimi kësaj punishteje dhe janë shumë frymëzuese historitë e të gjitha grave që punojnë këtu. Gonzato ishte i shoqëruar nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, si dhe kryetari i Bashkisë Elbasanit Ledian Latja. Deputeti socialist Jurgis Çyrbja ka dorëzuar mandatin si deputet i Durrësit. I kontaktuar, ai sqaroi se vendimi është marrë për arsye shëndetësore, pasi duhet të kryejë një ndërhyrje në gjuhë dhe riabilitimi zgjat disa muaj. Deputeti Çyrbja u paraqit të martë në Span, ku qëndroi për rreth 5 orë. Ai tha se nuk është i pandehur, por u pyet për çështje që ka dieni. Ndaj tij është bërë një kallëzim nga demokrati Jedi Paloka për abuzim me detyrën gjatë kohës kur ai drejtonte hipotekën e Durrësit. Çyrbja largohet nga kuvendi pak muaj para zgjedhjeve të reja parlamentare të vitit 2025 dhe pritet që të zëvendësohet nga Erion Meka, i cili ndodhet pas tij në listën e kandidatëve të qarkut të Durrësit. Reshit e shiut me intensitet të lartë që përfshin Brëmleshën sollën njësër problematikash në zonën e Zadrimës. Në fishë u dëmtua ura që lidh disa fshatra, ndërsa u përmbytën dhe disa banesa. Banorët e fishtës në Lezhë përjetuan brëmin e kaluar orë paniku dhe frike, si shkak i reshjeve të shiut të cilat sollën prurit të shumta nga prenjt malor, duke sjellë edhe dalje nga shtratit e kanalit kryesor. Reshjet me intensitet kanë sill disa probleme në fshatin Fisht të Lezhës. Ura që lidh disa fshatra është dëmtuar. Po ashtu nga moti i keq ka patur dëme edhe në Blegtori, por pa sill dëme në krerët e Baktive. Banorët e zonës thonë se e gjithë situata është krijuar nga mos pastrimi i kanalit të ujrave të larta, ndaj kërkojnë ndërhyrje në institucioneve. As shumë dam, ndërsa kena pështu me krejnë është mirë, por Blegtorin, Bajagina i ka ta nume, ka prish shumë zjana, po në i në shnosh edhe do i kalujme. Po druna, pislesje, njën e tjetë blokot grygderdja, frejot të luj. Kanali ujrave të larta këtu? Po. A është pastruar në jërë? Ka kohë si së pastruar. Nuk ka nëllë dhëtëm sot, të ka nëllë herë tjera, po jo në këtë masë, sepse është punu, thash, është punu. Qo se këtë kanal i ujnë dhe nëllë, pastruar, njërë sistematike. Pa ashtu, probleme ka edhe me furnizimin me energji elektrike. Situatën e panga afer edhe kryetari bashkisë Pierin Dreu, i cili tha se do të nisë verifikimi dëmeve. Do shikojmë gjithë sistemin e problematikave që vinë për shkak prida malore këtu. Ne do verifikojmë dëmet, do verifikojmë burimet e këtyre gjëra bashkë me bordin e kullimit. Ne jemi në vlerësim të situatës. Reshjet me intensitet u regjistruan mbrëmjen e së mërkurës, ndërsa ato zgjatën rreth 2 orë. Në Tiranë është zbuluar një shtëpi bari në një godinë kat i parit, të cilit është magazin shtetërore. Janë sekuestruar 105 bimë, ndërsa janë shoqëruar disa persona.
Një rast i kultivimit të kanabisit me anë të llambave është zbuluar nga policia në Tiranë. Bëhet fjalë për një magazin të vjetër dykatëshe në zonën e Selitës. Policia e kryeqytetit deklaron se kati i dytë i objektit shtetëror është privatizuar nga 3 persona, ndërsa kati i parë është në përdorim të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Në katin e dytë u gjetën të kultivuara në vazo plastike 105 bimë të dyshuara kanabis sativa. Policia ka shoqëruar 6 persona për të sqaruar përgjegjësinë e tyre, por edhe për të zbuluar kultivuesit e lëndës narkotike. Ambientin e të cilin rriteshin fidanet e kanabisit u zbulua nga një zyrtar i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, i cili fillimisht kishte shkuar në katin e parë ku ndodhet magazina e institucionit, ndërsa më vonë ka konstatuar në katin e dytë bimet narkotike dhe ka lajmëruar ministrin e Brendshëm Ervin Hoxha, i cili më pas ka dërguar policinë. Sipas burimeve, mësohet se personat të cilët merreshin me kultivimin e kanabisit përdorin hyrjen që ishte nga pas godinës për të mos rënë në sy. Për këtë rast në hetime është përfshirë edhe agjencia mbikëqyrës policore për të evidentuar nëse ka patur punonjës policie të cilët kanë qenë në dieni të aktivitetit kriminal. Vazot plastike me bimet e kanabisit dhe pajiset elektrike të cilat përdoreshin për të rritur fidanet u sekuestruan nga policia. Në konferencën kombëtare për sigurinë kibernetike e guvernatorit theksoi se Banka e Shqipërisë ka qenë vazhdimisht shënjestër e hakerave. Seiko kërkoi më shumë investime për të fuqizuar mbrojtjen ndaj këtyre sulmeve. Sulmet kibernetike nuk kanë kursyer as Bankën e Shqipërisë pasi ka qenë vazhdimisht në shënjestër të tyre. Kështu u shpreh guvernatori Gent Seiko gjatë konferencës kombëtare për sigurinë kibernetike. Ne kemi ndërmarrë masa dhe strategji në vite të cilat janë përforcuar gjatë viteve të fundit kur sulmet janë bërë më konkrete, më të ashpra, për të mbrojtur një rradh parë sistemin e qarkullimit pagesave të brendshme dhe sistemet e vetë bankës qendrore, pasi këto janë të ndërthurura me sistemin financiar, me sistemin bankar dhe me llogaritë pagesave të qeverisë shqiptare. Duke marrë shkas nga kjo situatë, Seiko theksoi se është gati edhe rregulloria e re për bankat që pritet të miratohet së shpejti. Ne jemi duke kryer përditësimin e kuadrit rregullator për mbikëqyrjen e rrezikut të teknologjisë informacionit dhe rrezikut kibernetik, përsëri në bashkëpunim me asistencë teknike të Departamentit të Shtetit të Thesarit Amerikan. Në një kohë kur shumë shërbime janë digitalizuar, nevojat për ekspertë të sigurisë kibernetike thuajse në të gjithë sektoret janë të mëdha. Ekspertët e sigurisë kibernetike ne duhet të nxisim dhe të gjejmë kudo qofshin atë. Kur këtë problem e ka Bashkimi Evropian, imagjinoni një vend jon i cili është një vend në zhvillim. Talentet ne t'i gjejmë duke bashkëpunuar me universitetet dhe me shoqatat NGO-t. Vendi ynë ka forcuar ndjeshëm kapacitetet dhe sistemet për të përballuar sulmet kibernetike që janë tepër të shpeshta gjatë 2-3 viteve të fundit. Autoritetet kanë raportuar për të paktën 2 viktima nga uragani Milton që goditi Floridën. Guvernatori Ron DeSantis deklaroi se dëmet janë të jashtëzakonshme në disa qytete, ndërsa miliona familje kanë ngelur pa energji elektrike. Uragani Milton po i drejtohet Orlandës dhe Kepit Canaveral, duke lënë kështu bregun lindor të Floridës. Stuhia aktualisht e kategorisë së parë për shkak të erërave të fuqishme ka shkaktuar dëme të shumta në shumë qytete në Florida. Rreshtet e dendura gjithashtu kanë sjellë përmbytje të fuqishme. Pamjet tregojnë se si uji ka pushtuar bizneset. Përmbytjet e raportohen edhe në Content Hillsborough, ku ndodhet Tampa. Autoritetet kanë ndryshuar para lajmërime për veriun dhe lindjen e Orlandos. Të paktën 2 vdekje u raportuan në një komunitet në Fort Pierce në bregun lindor të Floridës, ndërsa 27 tornado gjithashtu u raportuan në Florida, ku guvernatori Ron DeSantis tha se Milton shkaktoi dëme në shumë qarqe duke shkatruar qindra shtëpi. Më shumë se 3 milion familje dhe biznese janë pa energji elektrike në të gjithë Floridën. Pavarësisht rënjes së intensitetit, ai mbetet në fuqinë e uraganit gjatë gjithë kohës që lëviz mbi tokë përpara se të shpërndahet mbi Atlantik në ditët e ardhshme. Autoritetet shtetërore kanë angazhuar rreth 10.000 anëtar të gardës kombëtare për të shpërndarë ndihmë për familjet e prekura. Milton vjen 2 javë pasi uragani Helene goditi bregun e Gjirit, si stuhi e kategorisë 4 ku humbën jetën 232 persona në Florida, Georgia, Karolinën e Jugut, Tennessee, Virginia si dhe në Karolinën e Veriut. Kryebashkiaku i Tiranës Rion Velia i nderon me titullin Mirënjohja e qytetarit, këngëtarin dhe artistin Ardit Gjebrea, duke cilësuar si shenjues i kohës sonë gjatë 50 viteve të karrierës së tij.
Një nga emrat më të njohur të muzikës dhe këngës shqiptare, kantautori Ardit Gjebrea, u nderua nga Bashkia e Tiranës me titullin Mirënjohja e Qytetit, për kontributin e tij të jashtëzakonshëm në artin, kulturën dhe muzikën shqiptare. Në ceremoninë e veçantë të rastit, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia i tha se Gjebrea ka lënë gjurmë të pashlyeshme në qytet, sidomos duke promovuar artistët e rinj. Një nga ikonat më të mëdha të qytetit tonë, të vendit tonë, të kombit tonë, për te kufive, Ardit Gjebrean e vlerësojmë sot me titullin Mirënjohja e qytetit Tiranës. Kënga jon shenjoi një kohë, patjetër që la një shenjë, po ishte edhe një gur kilometrik i një tranzicioni, i një kohe, një hapësire epokale në qytetin tonë dhe në vendin tonë. Mes emocionës, Gjebrea tha se ky vlerësim është në sintezë me dashurinë që i ka fal Tirana. Në këtë qytet unë jam lindur, jam rritur dhe që 5 vjeç kam dalë në skenë, kam kënduar për herë të parë dhe pastaj nuk u shkëputa më nga skena. Jam i bekuar sepse kudo ku eci, kudo ku kaloj ndi dashurinë e njerëzve dhe është përbimi më i madh i punës që unë kam bërë. Jam shumë mirënjohë sepse kjo mirënjohje sot mendoj që është një sintezë e të gjitha duartrokitjeve që unë ka marrë në vite nga ky qytet, nga dashuria që më ka falur ky qytet. Veç titullit Mirënjohja e qytetit, kryebashkiaku Velia i dhuroi edhe një piano të stilizuar në filigram. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmesh, faleminderit që na ndoqët.